Okej, okay, mirë. Besoj të gjithë mund të ketë qarkulluar një foto shumë e bukur. Ajo fotoja ikonike e fytyrës Zelenskit ndërkohë që kalon nuk e di nëse kemi thjesht për të futur në bisedë për çfarë bëhet fjalë. Ka qenë një foto që edhe ne më njëherë nxorëm kur ishte ai moment. Po ishte, ishte nga ato foto sa 1000 fjalë, pra Zelenski që e sheh Vučićin duke thënë hajde se ta tregoj unë. Nuk e di se çfarë. Po gjithsesi, këtë foto e ka shprehur, fotografi i njohur shqiptar Armando Babani, i cili është në studio me ne sot në ditën jon. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe faleminderit për ftesën. Momente këto kanë se kanë vënë re që shumë mediat kanë kërkuar, të tërë kanë dashur të të njohim më nga afër. Ti je prej vitesh nuk bëhet mend, domethënë që kur je në këtë biznesin tonë të medias. Por që mua më ka pëlqyer gjithmonë një shprehje që ti thua dhe unë kam parë në intervistat e tua. Ti thua që dikush profesionin tim e quan profesion, dikush e quan zanat, por unë e quaj hobin tim, pasionin tim. Shkmesia ime. Ëh? Unë kënaqem kur punoj. Dhe ti nuk të është dashur të punosh asnjë ditë në jetën tënde i bie. Siç është ajo shpreha famshë që unë zdesha ta them. Tani këtë foton ikonike të Zelenskit po e ruaje, po e studioje apo ishte diçka që ndodhi rastësisht? Në një farë mënyrë është ajo që the ti, sepse nuk duhet harruar. Fotoreporteri është gazetar. Kështu që në kokën e tij ai e ka një kur shkon për të punuar e ka një qëllim se çfarë do të tregoj. Atëherë ti mundohesh të fokusohesh dhe të përqendrohesh kajo që ti kërkon. Pastaj nëse ta nxjerrë Zoti përballë, po themi, je ti që duhet ta kapësh atë moment. Çfarë ndjesie ishte kur e pe pastaj në aparat edhe the qellova me këtë? Jo, ti jemi ndershëm më tepër e ndjeva kur e pash në kompjuter, sepse ti bën aq shumë sa në aparat është shumë e vështirë ta shohësh. Pastaj në ti kur je në punë, sidomos në presamite, çdo gjë shpejt, ai moment aty kur shtypi u lat hy brenda nuk ishte më shumë se 15 sekonda, 20 sekonda, domethënë 15 sekonda ti duhet bësh gjithçka.